Hej njerëz, ça ka? Jam Agoni, edhe mirë se erdhët me një video tjetër për me hap shpërblime letrash për 2 vjet mëso magji. Për 2 vjet që kom e ju bo në këtë muj mëso magji, atëherë po du me jau bo një shpërblim juve, ku kom e jep 2 par bicycle shpërblim. Do me thonë e keni një të kuqe dhe një të kaltërt, edhe kanë dy persona të fatlum kanë me fitu këto dy bicycle. Edhe qysh ka me konë gara, është pak a shumë qështu. Uh, mas pari, para se me kalu te gara, uh, mas pari po du me ju thonë më falni që uh, ju kum caktu me temën e djeshme që nuk ka funksionu qaq, kështu që e kum fshi grupin, e kum fshi videon, krejt senet i kum fshi. Kështu që kjo është gara e re. Edhe kjo garë e re duket pak a shumë qështu. Unë e kom i marrë këto letra Black Lines që i kom tash, edhe kom e marrë edhe qështu kom ja bo. Kom e marrë edhe kom e i hjek xhokerat, edhe letrat e reklamimit, që bi bjen këto dy letra, kom i, këto katër letra kom i hjek. Do me thonë për juve që se keni pa që duken Black Lines, qëto janë dy letrat e reklamimit, edhe qëto janë dy xhokerat, edhe po i hjekom të dyjat, edhe tash i keni 52 letra për me zgjedh. Edhe qëto janë 52 letra, pak a shumë është tubë normale, edhe qa ka me konë gara kështu pak a shumë, është qështu. Unë e kom e marrë këto letra edhe kom e i përzi sa ma shumë. Kom e i përzi të në konë, kom e përzi, kom e prej, edhe pse mos me jep edhe një shalle, prit t'i përzi edhe qysh e përzim poker me table riffle shuffle. Okej, cool. Shumë të mira këto letra për me bu riffle shuffle. Edhe pak a shumë po mundemi me pa që letrat janë kogja të përzime. Kështu që nalt ju kallzoj diçka për statistika, se unë e kom qef kogja matematika, më, më ka pëlqy gjatë shkollës, kështu që që t'ja u jepi një fakt matematikor. Uh, janë 52 letra me një tub, edhe jo keni uh, gjasa me, me ja qëllu. Ta shone që ku me bo në garë është ko me i nxjerr dy letra. Edhe jo për me i fitu një par bicycle, doni me ja qëllu dy letrave. Doni me ja qëllu të dyjave, nëse ja qëlloni të dyjave, fitoni direkt, automatikisht fitoni. Ama për me ja qëllu të dyjat, të dy letra për me ja qëllu edhe me fitu direkt bicycle, është qështu pak a shumë. Uh, gjasat janë 1 në 52 për me ja qëllu letrës. Nëse e don me ja qëllu dy letrave, atëherë gjasat janë 1 super 52 herë 1 super 52, që është 1 super 2074, që mi bjen keni gjasa 1 në 2074 raste për me ja qëllu. Ose, nëse e kthejmë përqindje, keni gjasa 0.04% për me ja qëllu, kështu që se keni punë të dhe qaq mirë nashta. Kështu që që kjo është gara pak a shumë, edhe që kjo është, që keni me bo. Unë e kom e marrë letrat, kom e përzi, hala bile, hala bile jom ka përzi, edhe jo doni me ja qëllu dy letrave. Nëse nuk ja qëlloni dy letrave, nuk ka lidhe prapë se prapë. Doni s'po ku njonës me ja qëllu për me metë në garë. Për juve që nuk keni me ja qëllu, s'kam qa me bo. Do me thonë, që tash kom e i zgjedh letrat, kështu që që. I përzita ato në konë, ma mirë mos t'i mos t'i bëj fans qëto të në konë. Nalë edhe njerë t'ja jep një përzimje. Edhe t'ja jep edhe një shallekat. Okej, që tash, që ku i kom letrat, shpërndam në, për, në tavolin para meje. Që tash kom e i zgjedh dy letra, Çfarë doshme? Këto letra janë random, pe zgjedh qëta qëto, edhe qëta qëto. Qëto dy letra i kom zgjedh. Edhe që që tash po e marr edhe po e kthej në anën tjetër, edhe unë me i pa letrat e jo mos me i pa. Okej. Që tash jam ka e di cilat letra janë. Edhe, uh, çfarë letra? Edhe, uh, mas parim, që kjo është random, total, do me thonë dy letra që i kom zgjedh janë totalisht random, totalisht ja kom fut, edhe ju çka doni me bo, është shkoni në për komente, ndash komente në YouTube, ndash komente në faqe, ndash në komente uh, në për në për grup ose se kom e shpërnda dhe në grupin Diskuto Magji, ndash komente në profilin tem, veç komentoni në këtë video, që bi bjen ose në postimin e videos në YouTube ose në postimin që shpërndaj në për YouTube. Edhe komentoni se cilat letra janë qëto. Komentoni me shenjë edhe me numër ose ose letër. Po mendoj letër edhe shenjë. Qëto komentoni. Edhe çka që keni me bo? Qikjo është e vetmi sen çka keni me bo, keni gjasa 1 në 2074 për me ja qillu të dyjave. Nëse ja qilloni të dyjave, automatikisht e keni fitoren, edhe për me bo edhe ma interesant, unë e kom me ardhë te ju, edhe kom me jau jep letrat bicycle, me nënshkrimin tem e krejt, po unë e kom me ardhë edhe personalisht kom me jau jep, s'kom me jau çu me post, po nëse jetoni në Kosovë, unë e kom me ardhë në cilin do qytet që jetoni në Kosovë, edhe kom me jau jep këto bicycle vetë, edhe masnej mundë me bo foto nënshkrime çka doni, s'ka lidhje për ato, po çka që, po kom qef me bo interesant, a nëse nuk ja qilloni, po ja qilloni veç njënës, atëherë kom jau shkrujt emrin krejtve, Edhe me qato emra që i shkruj kom e bo përzirje edhe kom i zgjedh dy letra qato dy veta që e fitojnë kanë me fitu dy bicycle që kom jau çu me post. Ama nëse ja qëlloni të dyjave, kom jau jep bicycle vet. Edhe që kjo është krejt që po du me thonë, kështu që po shpresoj se keni me pas fat, po shpresoj se keni mu knaq, edhe që kjo është. Që tash ku mu kry videoja, po unë kom me inçizu hala për me i tregu kamerës, për që ato mas me 25 mars, unë kom me kry këto, edhe kom me e, kom me e qitë fitusit. Besoj me 26-27 mars kom mu kanë me dalë fitusit, ama unë kam me ja kallzu këto letra kamerës që tash. Kështu që shihemi deri në javën tjetër, nesër kom me dalë një shpjegim i ri bashkëpunim, ama çka çka për videon. Kështu që paçi fat për kontest, edhe le të fiton ma i mirë ose ma fatlumi. Kështu që çka çka. Peace e unë po vazhdoj me videon.